Konsullata e Kosovës në New York, Shënoi 16 vjetorin e Pavarësisë Kosovës. Konsullata e Përgjithshme e Republikës Kosovës në Shtetet e Bashkuara organizoi ditën e premte në qytetin e New Yorkut një pritje me rastin e 16 vjetorit të shpallës pavarësisë, e cila përkon me 25 vjetorin e shërimit të vendit. Kështu të paktën njoftojnë në faqen e saj në Facebook Konsullata e Kosovës, e cila ka shoqëruar njoftimin e saj me një set me fotografi. Kjo pritje u mbajt në një nga mediset e lokalit Empire Steakhouse në Manhattan dhe u morën pjesë të ftuar disa pjesëtarë nga kori diplomatike akredituar në OKB, përfshirë zëvendës ambasadorin e Shtetit Bashkuar në Kombet e Bashkuara Robert Wood dhe lidin aktivist businessman të suksesshëm gazetar, artist dhe student komunitetit. Festimi 16 vjetorit pavarësisë Kosovës u hap me interpretimin e dy himneve kombëtare të Republikës Kosovës dhe Shtetet Bashkuara, interpretuar nga baritoni Ergin Oda. Në këto 16 vite rrugtim, Republika e Kosovës ka bërë përparime të mëdha gjithashme, ndërsa marrëdhëniet me Shtetet Bashkuara janë forcuar dhe konsoliduar gjithnjë më shumë, ka thënë konsulli i përgjithshëm, ambasadori Bleri Mreka. Me 25 vjetorin e shërimit të vendit dhe 16 vjetorin e shpallës pavarësisë Republikës Kosovës, lufta e lavdishme qirimtar dhe shtendërtimi demokratik është rrëfim suksesi të Areka. Fjala e plot e ambasadorit, në cilën përshkruhet pikërisht kjo ngjarje, i falenderon të pranishmit dhe evokoi shkurtimisht këtë datë të shënuar historike si më të rëndësishme për shtetin e Kosovës dhe tha që si vjet premtojmë 16 vjetorin e pavarësisë dhe 25 vjetorin e shtirimit, këto dy përvjetor janë një dëshmi e rrugë gjatë, jo lehtë, por njëkohësisht e provë se Republika e Kosovës është një rrem suksesi i shtetë ndërtimit demokratik pro-perëndimor, e cila lindi nga lufta qirimtare UÇK-s dhe mbështetja e Shteteve të Bashkuara dhe NATO-s kundër regjimit genocidial serb. Lufta përfundoi para një çerkë shekulli, po jo kërcënimet nga fqiu verior, i cili në 24 shtatorin vitit kaluar e tregoi veten. Agresionin e zbrasëm në sukses, si çdo zbrasim, çdo tentim tjetër që sulmon tërësinë territoriale dhe sovranitetin, sepse nuk do të lexoni edhe motën e këtij përvjetori, Kosovë, ne do të dalim zot.